a fiziker. Am fiziker. Kinalde këtë mos u shqetëso se na kopte diave. Po me shpirt, po ne dikte. Edhe ti ka dhuruar atë babs. Ti ka dhuruar atë babs. M'fal. Godi, ju shkoft më. Faleminderit. Përshëndetje të nderuar shikues, jemi në rubrikën Personazhet e vitit. Rubrikë kjo që i kushtohet të gjitha atyre personazheve të cilët kanë kontribuar për qytetin e Shkodrës. E un kam nderin dhe kënaqësinë që sot jemi me një nga këto personazhe. Ajo është një shkrimtar shumë i mirënjohur këtu në qytetin e Shkodrës dhe kam nderin dhe kënaqësinë që të jemi me Vera Sakaj. Përshëndetje, faleminderit që pranuat të jeni pjesë e kësaj interviste sot. Faleminderit juve. Do doje që ta nisnim për të folur më shumë për karrierën tuaj. Ju keni një karrierë goxhat të suksesshme dhe jeni kushtuar kryesisht poezisë. Këtu dua të përmend që keni prodhuar edhe 4 libra poetik. Besoj se i pari është Qam Vall, për të vazhduar më vonë me Kukulla, Loti Paqes dhe Mos Më Zgjoni. Do doja që të ndanim nga një koment për secilin nga librat edhe me publikun. Ti marrim me radhë dhe marrim librin e parë, Qam Vall. Libri i parë që jam vall ishte një nër librat thurjet e librave të disa poezive që unë kisha banë e kohë, se poezia nuk bëhet brenda një dite, pa mërështë se mërë një spunto për të krijuar një poezi. Ju kuptoj. Pastaj për të vazhduar edhe me Loti Paqes dhe Mos Më Zgjoni. Loti Paqes është rrjedhoi e një prishje së paqes nga kjo botë që po blihet paqja. Do doja tani të bëja një pyetje duke qenë se ka shumë personazhe në qytetin e Shkodrës, por sa suport keni ndjerë ju nga... Na, manali sekund, manali sekund. O, djali, djali, jeni këtu tani. A ka mundësi? Se jam të bëj një intervistë. O, falë, falë. Po, falë. Po ja lo. Po atë komun si ti u ta mos mileni ta me kaluar burr. Ma ban halal, ë? Ma ban halal. Ai nën rrek. Në çonse ke me mundim, nuk i nevoj me fillu për fillim. Jo, jo, se ka me mundim po i thosh. Hajde mos u mërzit për kaq gjë. E kapim për të fillime. Atë të pjesa që e lash. Atëherë do doja që ta dija. Po ti jam të po të dërsi për të gjë. Çka ke bën? Mirë ti? Nuk jam për gjë më. Skashëm. Çka ke bën? Nuk marr vesh, domethënë unë do të jem të fol. Po i thashën po si të sinte. Falë atë son, nuk di se ç'a më fol. Po po, si po ma ban hallo. Jan intervistën. Falë, po zotën fal. Jo. Drone Xhai? Ja, Josefina Tapalli. Jo. Drone Xhai? Ja, Josefina Tapalli. A shkë humoristja? Se po, visha mas 5 vjeç për Gjermanie, po që... Jemi e zëtina të palli. Jemi e zëtina të palli. Drani, jo mas mërë me të fanë kush s'pë thufa ti të parë më lushit e shma... Po, ik mërë... O, vali, t'lute mërë burë. T'lute mërë burë, a se shëfa? A bo, është në vërës shpesha? Po, jo mërë burë nëjë se në vërës shpesha. Po, për gjanat muaja burë nëjë shpesha, po, për Me lëmë të tanë punë, të jetë është morë një dy Nuk ka asi problem për këto, me që nuk e ditë në kalunë dhe kërëj puna. Do doja të dija më shumë për supportin që ju ka dhënë qyteti Shkodrës. A ka qënë i shumët, si ju kanë pritur? Supporti Shkodrës, Shkodramët më njojnë, ato që më njojnë, normalisht ato kanë dhënë dhe voten. Edhe nga institucionet, faleminderit, ato e kanë dhënë atë verdiktin për që unë të marrë atë titullin shkrimtare e vitit. Ata e kam banë verditin dhe unë kam marrë, nuk e kam ditë fare, vesh kur mora pjesë në atje dhe ola në votim, fitova çmimin. Knajsi, të dëgjoni gjithë të komente, normalisht edhe puna ju është shpërblyer. Kjo është ajo, mështë profesionin mësusit këtë ka. Si me këtë po, a duke në fëmija? Po, është sotën më banë halo. Që me të banë halo, më të njëmë Qysh në orë 11 të pritë të grande Europa të ti vjen këto me marë intervjistë të dërgjë. Po, është më si. Tjeta si, e jemi. Ma banë halal, se e thashtë se po e kry shpet e shpet. E i të mjoftë. Po që kry në shpet e shpet, me? Po, e i të mjoftë. Jam me këtë shkrimtarën, pra, së thash po kry shpet. Po, që shkrimtarë është, me shkrimtarë. Po, është dhëtë ma banë halal, se po vitesh e po e kry, mi tesh. Ma banë halal, thashtë malin zëtë, se e harrova. Po, qëfar halalit, ma, vjen me kjo zërë prej moshë si kam. Po mu më vjenë zonë mërë burë pala ti nëse vënë ka shmonë në tërë se po vitesh. Po ta kry këtë intervjista dhe po vihe burë. Po pëse në lënë të dyve? Se se le këtë me morë. Shkrimtore kja, dhe unë e kam si. Edhe më dhejtë, sa shkrimtore. Po qa shkrimtore në e mbo të në shkrimtore përshë. Lutem, se zoja, të shtë të lutem mos vihina ty në komenteve mua me tërë se zoja është
Ja njefi shkodur edhe s'po kene dhe me forcash zoj. Të regim njova të edhe ata shkrimtore të unë bërë. Si s'vjen marrë me mua me ti fja dhe të marrë s'me folë marrë burë. Gjali, gjali, a ka më si, a fole me vajzën e? Në të folë me të më. Jo, jo, më falë, ti jepë të folë për mu. Po, ha, jepë të folë për mu. Po. Ku e kja të të drejtë ti, me thanë për mu? Në e në batë tanë shkrimtarë, ose shkuni të rëgjim njavë. Po. Po. E ti qa jeti? Njështë, unë jam mjeshtër i madhë. Ti mjeshtër i madhë? Po. Kur marë? Kam marë titull mjeshtër i madhë. Kur? Kërë nga i e qytetit. Si ti? Po. Pa me lupata. Po, ku janë? Ku janë? Po. Shumë marë i të në rrugë i ki. Cili? Njarë të në rrugë i ki. Mi gjemë ma gjemë. Gjeli marë, a të rakush në shty? Po jem të folë me këtë. Mora, të ra kush nëshi të folë me mu. Po nëshë më gjerë, përse më gjerë në të shtë shtë. Të ra shumë nëshë dhëtëri, mu në kofan, vajzukja, në këtë rarë një erda. Se qa ke ti me të rashë problem tjetër dhe mos në mas më nërprit. Më najna, si për gentilesh shkodranit, vjetë dhe thotë, ju bas mirë, si e kemi punt, a e një mirë, a u lullë, si e. A e një të hangrë, a e një të hangrë. A jam të hangrë, se duhet të hangrë, apo i këtë Se? Apo ik? Se bo, bo ik? Apo ik se jam të bëj, kam unë i këtë intervjistë? Ja, s'kem e bëj intervjistën. A thu? Ja. Apo ik? Ja. Apo ik? Ja. Kluta mos më ngrinë. Jam në lokal, mos më ban, mos më thyj të bo këtë veprim ti, se nuk e ke atë të bëj ti dhe askush. Lutem, por zot. Muhammed, të lutem, largoju me qëtësi. Se të baj një skandal midis lokalit. Ta baj, me më thyj ti mu nuk të lapë. Kjo të e mua me poshtë malin, zotë. Me nënë se së baj? Apo ik? Apo ik të lutem, mos me fyjë, se s'kam gjo bërgjë. Nuk s'kam ku gjo bërgjë. Kjo të e mua me poshtë. Nuk jam i njëri i rrugët, që ti me më ardhë mund këtë formë të avullinë. Nuk të lejoj. Apo i, a jo jo, nuk e ke me këtë, të ta kesh mas intervizet me këtë, jo i tesh jam mu. Qa, në besë tonë? Jo, nuk kam besë tonë, ashtë në mu të folë. Po jam të dalë zëtë qëllë? Jo, jo, u jam të dalë zëtë vedit, se ju të më fëndu mu, doshë po doshë, së ashtë në mu. Po ti kja është zojt është më bursi fëtë të fjallë. Tësha, apo ik me qëtësi, apo do me të thonë e fjallë sos baret. Qa pa më thu? Unë edhe baj. Qa pa më thu? Unë edhe baj. Po mirë, po pësa, se baj unë? Mohamed, të lutem ik. Të kam njofë për tjetë njëri, jetëm zhgjënjë totalisht. Tëshi, a ka mundësi me ik, sos të kam bërë në i veprim të po, kërë në unë i tonë. Pa të në me tëshi më të bërë në veprim për dhe një gjërë. Ik pra shdo pati. Shumë mirë. Për dhe një gjërë. Ik pra shdo pati. Shumë mirë. Marë ta heli kësonë. Ik tëshi. Marë ta heli kësonë. Ik tëshi. Ik, shdo go. Zojnë a banë halon, zojnë po, në rekomishën, shko të e kërë se në më bërë. I do e drugitje. Ha, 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 ha.